Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha artikuloi sërish akuzën ndaj kryeministrit Edi Rama në lidhje me pronat që sipas opozitës, familja e shefit qeverisë ka marrë në jugun e vendit në zonën e Gjipes. Nga banesa ku ndodhet izoluar prej pothuaj 8 muajsh, Berisha vendosi t'i drejtojë disa pyetje kryeministrit Edi Rama, duke pretenduar se për zonën e Gjipes, familja e liderit mashurancës ka kontraktuar një prej arkitektëve më të famshëm të Evropës. A ke angazhuar o hajdut i Gjipes arkitektin e famshëm Vimi Mas për studimin e 224.000 metër katror tokë e vjedhur në Gjipe? A ka bërë në një projekt arkitekti i famshëm Mas për zhvillimin e zonës dhe për resort turistik në tokën e vjedhur të Gjipes, të plaçkitur pa asnjë dokument kadastral apo shpronësimi që të vërtetojnë pronësin e nënës tuaj të ndjerë dhe familjarëve të saj në këtë tokë? Përballë akuzave të Partisë Demokratike, kryeministri Edi Rama reagoi dy herë në fillim të këtij muaji, duke sqaruar se së pari pronat e familjes së tij në Vuno nuk ndodhen buzëdetit, por në zonën e maleve. E së dyti se asnjë familjar i tij nuk ka marr asgjë nga pronat që u takojnë, pasi çështja ndodhet në gjykatën e lartë.